Profile ëndrash, dje dëgjova një zë turtulleshe. Mendova e thash janë ëndra. Në mëngjes ta haroja deshe. Kur pa pritur, u dëgjua kënga. Nga heshtja e gjatë merret fryma. Nga zëri i largët ringjallet kujtesa. Dimër, diku akull, diku bryma. Si këndon tani turtullesha? Me sëndrës dhe realitetit të gjorë, kështu trazuar gjithë bota. Oho, ishte këngë dëgjuar në qershor, në fletoren e grisur shkruar me nota. Duke parë një foto. Ajo foto ishte aq e bukur. Jeta aty jepe merë jetë. Ty të pafsha të lumtur, e bukura në shpirt të bën poet. Dimërore, dritarja e Facebookut me sëngjeri umbyll, fundja kështu e mendove vetë, në hapsirën dimërore një yll, në batanien e korendit, trupin zetë. Trupi kaftot në dimër të vështirë, shpirti në stinën e trazuar kaftot, ndos të mos ndihet mirë, po që të bëjmë, nuk ankohemi dot. Që të bëjmë hënës, është ziliqare, ajo merë ndriçim nga një diel, shpirti ngrohet, yje i kthe në zjare, flokë borë, rimpezull në qjelë.